E ndërtuar në vitet 1502-1503, mbi rrënojat e një bazilike, xhamia Fatih, është ndër më të vjetrat në vend, pranë amfiteatrit dhe Torrës Veneciane, ajo është pjesë e ansamblit muzeal dhe mban emrin e Sulltan Mehmet Fatihut II. Nga rrënojat e bazilikës, mbi të cilën është ndërtuar, janë ruajtur pak mure me tulla, pjesërisht arkada veriore dhe muri perëndimor, i ndërtuar me teknikën e kluasonazhit, që i takon shekullit të 13 dhe 14. Me stil të veçantë, pjesa sipërme përbëhet nga çatime tjegulla dhe jo kupol siç jemi mësuar të shohim në xhamitë e tjera. Fakti që është e vjetër i jep vlerën, i jep rëndësinë kësaj xhamie, duke qenë 500 vjeçare, ndallon nga xhamitë e tjera, nga struktura e çatisë, sepse ndodhet me çati dhe jo me kupolën, siç kemi parë shumicën e xhamive. Bie në sy kaligrafia e bukur e shkruar kur janë ajetet kuranore, janë emrat e Zotit të Gjithësisë, dhe kjo pa dyshim i jep atë pamjen e bukur xhamisë, kur gjatë muajt të verës, po përthejmë gjatë gjithë vitit, kemi edhe plot turista. Në vitin 1967, xhamisi u shë minareja nga sistemi komunist dhe u kthye në magazin të përkohshme deri në vitin 1973, vit në të cilin mori statusin monumenti trashëgimisë kulturore. Sot, shfrytëzohet nga komuniteti musliman dhe është në funksion të besimtarve, të cilët falen 5 herë në ditë gjatë muajit të Ramazanit. Në vitet 1973, xhamia Fatih shpallet monument kulture e kategorisë së parë. Me rihapjen e besimit fetar në vitet 1910, xhamia Fatih u kthehet në shërbim të besimtarve. Jemi edhe në muajin Ramazanit, muajin e bekuar, muajin e mëshirës, muajin e faljes, muajin e Kur'anit, librit të Zotit, dhe ka një shtesë në praktikimin e feve, ka një ritual më tepër, namazi i darkës, namazi i teravive, që njihet kur xhamia në darkë mbushet më shumë besimtar. Vendodhja e xhamisë Fatih pranë mbrigjeve të detit Adriatik dhe murit Bizantin, amfiteatrit më të madh në Ballkan dhe muzeut etnografik, jep vlerë të veçantë një kompleksi monumentesh mjaftërhese për turistët e huaj.